du t'ja jep një argument, një shifër, që rrallë është potencuva, o po fare. I kemi mbi një qën edhe të trajnime të ushtris, të policis, të gjandarmeris, uh, bias, shërbimit korektus, dhe të gjitha institucionet të siguris në Sërbi, të cilat i krynë vetëm nga shërbimit sekretë rësë. Pra jo nga polet, përëndimore në dërgëmëtore. Çka po duhet të thonë është që Serbia komplet është në, në kthëtrat e Rusisë sa i përket institucioneve sigurisë. Por ata shumë rrallë kanë dhënë trajnim më perëndimort, por shumicën e trajnimeve mbi 110 që i kemi ne të, të evidentuara, janë me shërbimin sekret rus, apo edhe shërbime tjera të cilat Rusia e, tërkohen përmes bazës së saj i trajnon në Serbi. Pra, të gjitha shërbimet sekrete, trajnimet siç i kryejmë ne në Kosovë me palët ndërkombëtare me NATO-n, me e, pa marrë parasysh e apo kënd të tjetër, ata e kryejnë me Rusinë.